Avanse nuk kuandëroj njetin. Sindikata arsimit nuk lëkundet nga qëndrimi se zëvëndësimin e orëve në weekend se ka në plan. Këtë shtun nuk do të ketë mësim. Kjo mund të ndëroj veç me një marveshje potenciale, me gjithë se formën e kompenzimit duan të alën në dorë mësim dhënsve. Do të gjejnë forma brenda shkollës, brenda ditëve të punës, që ta realizojnë për pikri plan programin që e kanë për këtë vit shkollor. As me diskutime e as me vendime, këshilli prindërve nuk pranon zëvëndësimin të shtunave. Nuk po e diskutojmë dhe nuk po e kundërshtojmë ditët e tjera të kalendarit të propozuar, por të shtunet janë të kundërshtuara në masë shumë të madhe nga prindrit. Efektive punën në weekend nuk e konsiderojnë as mësim dhënëse të cilët në shkollën Emin Duraku kanë një plan B, me që hapsira ju mjafton. Gjatë ditëve të punës të shtohen një apo dy orë sa është e arsyeshme për t'i zëvendësuar të gjitha orët e humbura. Pavarësisht qëndrimeve të palëve, drejtori thotë se kanë një obligim. Nuk më paraqiku sa do të vinë fëmijët ajo, por ne si stafe kemi të obligueshme që rrojmë anë punës. E për ta parë nëse kjo po ndodh të shtunën në teren, është paralajmëruar se do dalin inspektorët e Ministrisë së Arsimit.